O salatu o selam ala Resulillah. Allah në falendrojmë, salavat e selamet pejgamberit ja dërgojmë. Vazhdojmë një titull 3 ku do të përmendim një ajet dhe një hadith i cili quhet thirrja në rrugën e Allahut. Në më dhëmë përveç besimtari që vetë du të me ra shahadet, du të me iftu të tjertë. Pse me iftu të tjertë? Konshturësia. Se mund me thonë dikush, mos më lodhë, qa pëta një në ty për mu? Ti e ki drejtimin tanë, unë e kam drejtimin tanë. Jo, ne i ftojmë të tjertë për arsye se i dojmë ata. Për arsye se në dhimen ata. Në nuk kemi qëftë mu djek njerëzën në gjahnem. Prandaj, ka mundësi që ati i do këtë pakëran kur ti e ftojmë i thu. Hajde bre, hinë ndinën Allahit. Bja shadet nëse si e musliman. Nëse je musliman, nisja kryj adhurimet, falu, lutë, agjera, etjere, etjere. Ati mundet më ju dok pa kërën, po këtë vjen dita kiametit, a i ka me thonë, ti ma paske dasht mirën, se më paske ftun, aty ko është kajre. Allahu Gjeleshanu ka thonë në Kuran, një jetë Kuranor, thuaj, kjo është rruga ime, në të cilën unë thras për të zote, me syqelsi, me dije. Pra para, thuaj, është obligim i pejgamberit, pastaj jone me tregu cëla është rruga jonë, cëla është drejtimi jonë, cëla është parimi jonë. Na nuk kemi sanet më shefta, na nuk kemi sanet më shefta, na nuk kemi ato, si ato piramidat e iluminatit, me thonë, këj më shefti, ata mas shpine punojnë, ata e venë këto, ata bëjnë ato, na nuk kemi asë, na hapë të se kemi, na dalim live në internet dhe kalzojmë kretë. Nuk kemi kurfar qëllimit më shëft. Na nuk e paguim kërkan, as nuk na paguim kërkush. Na qëta jemi? Kush doje let vjen, let pyt për fe, na e kena mi kalzu drejt. Jo ty me thonë tinza qështu, e po mësi kalzu kërkuj. Jo, nuk është feja jonë kështu. Na nuk gudzojmë, nuk banë kështu. Kjo është ndalume. Na i kemi kretë sa në të haptas, prandaj as kush nuk ka nevoj prej islamit më tut. Se mës po bën tinza mës pasi. Jo. Sanat e islamit janë haptas. Po, kërkohet gradualitet në ftes, për arsye se njerëzit nuk mund të kapin të gjitha mësimet më njerë. Prandaj edhe Kurani ka zbrit për 23 vjetë. Ka daldalës. Përmenëm sot me njënaj Hafiz Sabri Koçin, rahmetullahi alej, e cili kur ka fillu mas komunizmit, ka fillu ka daldalës. Sikur se në kone, i një rancës në kote për jamejre, së allasim, shumë normale kja është. Gradualitet. Ama me mendu që dikuj jam sën tinza, dikuj haptas, prandaj kërë kanë pyt, Aliun radiallahu anhu, i kanë thonë, ju e një familje pejgamberit, mos ju kalon pejgamberin e qëtaf, pak ma onash ju e familjen e Resulullahit, familjen e ti, qikën e ti Fatimës. Ka thonë Aliun radiallahu anhu, pasha Allahin ju. Pasha Allahin nuk në kalon kur gjën eve më sheftas. Nuk në kalon onash diqka. Përveç librit Zotit edhe fjalëve të pejgamberit, haditheve të Resulullahit sallallahu alajhi wasallam, edhe një aftësi që i jepet dikujt të caktuar për me e interpretu sa më sakt, se interpretimi pastaj është aftësia e njeriut. Aftësia e njeriut sa kap. Prandaj thuaj kjo është rruga jeme. Ç'kjo është? Ç'kjo në çdo na thrasim. Nuk kemi mshëftas kurrë. Thras për tek Allahu. Thras për të Zotin, nuk thras të vetja jame. Prandaj, na kemi të ndalu me neve, me në ordinati, pse mu, ti mu, së pëmë respektonë sa ato, jo mërbur, ti aja kemë su fejnë dikuj për i zatë Zotit, u kry. Nëse kemë su për interesat të uatër, po, lezjeni nati, ama se paske për i zatë Zotit. Thras të Allahu, ala besire, me syqelsi dhe me thonë, Islami nuk pranon ignorancë, nuk pranon miftu njerëzit në fe pa dije, nuk pranon njerëzit me i ofru Islamin pa ja usqaru. Kur ti thua ti pse alkoholi haram, ti dush me ditë me aspegu pse, edhe në aspektin fetar, social, shoqëror, ekonomik, familjar, shëndetësor, etjer, etjer. Në shtati nuk i dish kret ato. Por, shko në pyt mjeku, një thune, qka është dhime të kazu, ty, shko dhe të mjeku konsulto, pse Ramazani? Krete ka një sebep,
Po ka raste kur se bepat mirën vesh ma vonë, mjekësia i zbulan ma vonë, du të me kalu bo aki 1000 vjetë, po mu zbulu një dobi. Po kemi thonë, po e përsërisim, nuk ka mu bo kiameti kret senet e fesë, pa dal në shesh, pse Zoti ka bo që ashtu, urësit, argument, mi jam shelë gojnë gjdo kuj, mi jam shelë gojnë gjdo kuj, me binë gjdo kënë se Ramazani o veqit dobi, nuk o kur dam. E kemi përmen hytbe, për ato që është e pa mundur me agjeru, e ka letësimin. E ta shkallëm të tema, dhe më thonë, kjo para, rruga Allahit nuk ka nevoj më mshef, na nuk kemi tinza, nuk e mësëm kërkan diçka tjetër e hapta, munafiklëk, na nuk bëjmë munafiklëk, dyftyrësi. Na e kalzojmë fjerën për së cëllën, po përdorem gradualitet, po, klasa pare, dyta, treta dhe fakultetit, të shku për pjetë. Thras në rrugën e Zotit, jo në rrugën time. Këtu o dalimi masane që na nuk guxojmë pas sekte. Nuk guxojmë cilët sekte ta kanë kështu. Ashtu, ja ti s'kone me mu. Jo, a je musliman, u kry puna. Nuk guxojmë na mi ndan njerëzit në grupe. Kushtot la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, duhet me mësu dinin që shka zbrit Allahi. Jo me thonë, na kemi pak qëtu më atë veçant. Ja, nuk guxojmë. I ki vlazni kret. Dalim tash te hadithi pe Amiri sallallahu alaihi wasallam, thot Ibn Abbasi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e ka dërgu Muadhin në Yemen me i mësu njerëzit në fe, thot, i ka thon, Muadhi ka qenë djali i ri kur ka shku në Yemen me i mësu fe në atyne. Bashkë me ta e ka dërgu edhe Ebu Musa Ashariun. Jemeni, paramenda një shtetit tërë, i ka pas dy mësusa. Ulemat kanë zërë për kësaj dobi, dobija parë është se ata dhe më thonë qatë që jenë konë të aftë, sa dy veta me ndiku të një shtetë. Dy vetë për ndikujnë të një shtetë. Tjetëra që ka është interesant, në moshë nuk ka qenë Muadhi shumë i vjetër. Kur ka vdekë për Jameri, sa Allah e se Muadhi u konë nër 20 vjetë. Ka qenë mosh 3, po ka qenë shumë i mprehtë. Sa njere ka testu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë me çka kimi gjyku një men, ka thonë me libër të Allahit. Nëse tha nuk gjojsh në Koran, tha me hadithet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse s'gjojsh, tha ka me analizu, në bazë Koranit edhe të hadithet pejgamberit me analizu me mendjen ta me me gjithni, diçka një dispozit për shtatshme. Atër, transmetohet, se di sa është i sakt si hadith, që pejgamberi ka thënë sallallahu alajhi wasallam, elhamdulillah, që Allahu e orientaj sakt të dërguarin e të dërguarit Zotit, të dërguarin Muadhin e të dërguarit Zotit, dhe vanë pejgamberit që ka pasë dërguar të vetë në Yemen. Edhe kërë ka qua ta dytë, ka thënë, bashkëpunani e mosu përçani. Shiko, masi ja ka thënë Muadhi qëta që këna më thënë që tash, i kemi në disponim këta minuta që i kemi, i ka marrë të dy të bashkë dhe i ka thonë që të fjallin bashkëpunonin me zvete, e mosu përçani. Prandaj, një prej gabimeve të partive politike është kapja me inati, me njëni tjetërin. Nëse ki synim, më konë shërbim të popullit, bënë ti mja gjithë gabimet njëni tjetërit, po ju me kalu me inati, a di që është me inati? Bën me kritiku filonin, që aj me bo halo ma mirë, mutut me bo keqë se ka kush e kritikon. Me inati është, kur me i mirë e fiton, edhe këtë tjetër i qotë edhe i thotë, ti e ke fitu veç mufsh me bo për pjetë, për me e që. Gjdo lid që duhet pastaj për të mirën me votu, për të mirën e popullet, aj tjetëri nuk e voton, pse e ka kap inati? Thotë, unë s'kumrim për shtetë, veç edhe ti kur s'ki me mujtë, me të livdu njës me thonë, po punan, vallaj filoni. Ski me mujtë se këmë t'i lidhë kamo të ne, si ki votat, taman. Edhe Elen, 4 vjetë varën kanë, jo veç atë personin, aso e partistit, Elen popullin, e kjo i bjenë që ti nuk jeti adasht mirën popullit. Ti mund është mushtu në garë, deri në momentin kërë e fitan tjetëri. Masa mi me thonë, për hartë koftë, ta shë mas ti e kryetari jonë. Këtë këna me të respektu, jo për hatër tanë, o në ashtë të po për hatër të këtë që ti popullit, se na punojmë për të mirën e popullit. Andaj për Amiri së Allah sëllëm ka thonë, bashkëpunani, mosu përçani. Bashkëpunani me zvete. E kjo është një mësim
Që këta dy pastaj jenë bo se bep kreti jemeni e ka pranu islamin të ukon pejgamberi sa vëse më gjallë. Jemi të fol për 5-6 vite. Për 5-6 vite. Edhe në jemi të fol për një kohë kur s'ka pas internet. Këtu me lëshua, atje me ngu në fund dy jansë ose në fillim dy jansë. Është për apë islamin. Sa jenë bo qasi burat mirë. Qasi burat mirë. Sa pejgamberi sa vëse kur i ka livdu, i ka thonë Hazreti Omerit, ka atje bura njënë për ty në uvesi o konë, që qaq Allahu ju ka dhënë pozit, qaq Allahu i dë, sa o merë, kur ta takësh qatë uvesin, qatë djalin, thot, kërka për ti me bo doa të Allahi, se aj bën plan marë për ditë të une me mpa mu, pos së mund me lonë nanën në vetë, se nana vetë shumë e lidhën e për djalin, ka dek pejgamberi sa lësën pa pa që kjo djali, E që kjo konë gjemati i Muadhit, gjemati e Ebu Musa Ashariut. Më në qëta dytë kanë shku atje dhe kanë punu që me pas që asit gjemat li që Hazreti Omerit mi thonë që ati uvejsit mas 20 vjetë, o uvejs, lutë bre të Allah i për mu se pe Ameri ka thonë që e burimir Allah i ti për anën doat. Pse burimir? Për nisan, se e ka ngu nanën e vetë, e ka respektu nanën, la ilaha illallah. Suksesi, I një djallit ri, manën men, suksesi, një djallit ri, Allah i mi alergu brengat, është respektimi nanës. I prindërëve në përgjësi, po i nanës në veçanti. Edhe ju e që kanë dek nanët, me dua. Edhe shpirti, asoj nanë, ku ashtë atje në varë, ka mu gëzu, e kur gëzot shpirti saj, edhe Allah i ka mu gëzu. Pasha Zotin. Kur nuk keni me pa keq, kur nuk kam jo godit e keqja, nëse e respektoni prindrit e juj. Po këthejmë të tema, do më thonë, madhit i ka thonë kështu, jetu shku të një popull që janë ehli kitab. Ehli kitab, pasus të librit, aty një që ka zbrit libri, janë dy popull, hebrejt edhe të krishtart. Më thonë, hebrejt ju ka zbrit Tevrati, i Musës a.s. Krishtart ju ka zbrit Ungjili, ose Ingjili, i Isës a.s. Jetu shku që këtë popull e ka qëtë bindje. Qëka ne kjo me kuptu? Ne e me kuptu se mas pari, para se me thirë dika në fe, ne duhet me kuptu botën e ti, duhet me kuptu mentalitetin edhe rrethonat e ti. Ku o rritaj? Ti nuk mund është me abo bëhet me të parën një diçka që e do shumë. Ti duhet ka daldal me hy ka dera e arsyes. Ka një dera arsyshme që ati mës me abo me të parën bëhet. Jeton diçka dikush e ka për çefin në X profesion. Edhe ti më të parën me taku më thon kjo zvyn, kjo kështu, ti e bën bajat ata. Edhe ai pastaj largohet. Jetu shkuten i popull që janë ehli kitab. Gjëja e parë me të cilën ti dush me i ftu ata është shahadeti. Është shahadeti la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Me një transmitim që me e njoft monoteizmin. Monoteizmin dhe më thonë me ditë që Zoti është një. Nuk ka tjetër që meriton mu adhuru. Nuk ban mu lutë ma tjetër kuj kërkuj. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ka mësua dhe neve që me qëtonë qka kuptojmë? Kuptojmë të ndërum vlazën. Largonat bindin e gabume. Keni kujdesë. Ju tritë kur dilni në për gërbet. Djema, apo nga një? Këtheu një kënina ka kibla, ka qabja. Këtheu një kënina, qashtu? Kur qka di nëse masese në gërbet, edhe përmen dikush zotin. Pi jo muslimanve. Mosu mashtrani ju me atë bindjen që hoxha dhe ata po besoshin zot. Jo gjdo kush që përmen fjallën zot, anë të besu që shduhet. Po, mund të besoj njerëzin zëtë, por besimi tyre mund t'ja t'i gabum. Dhe më thonë, jo gjdo besim, gjdo shpreje zotin, po zotin e diuna, zotit i kofsh në falë, në ka falë Allah. Jo vetë që kaqë. Jo, për më konë besim të arë, ka regula. Si me besu zotin, kush është ai zotë jëtë, cëllat janë kushtet e shahadetit. Dhe më thonë, la ilaha illallah, Me ashtu Muhammed Rasulullah Janë kushtet cilat
Nëse nuk plotësohen, pa marrë parasysh, ai sa pretendon se është besimtar, ka kushte që nëse s'plotësohen, nuk je besimtar sipas mësimeve të Zotit. A ka mundësi më konë besimtar pa mësimet të Zotit? Po, mi apo qefin vetit dedin sa babën ja. Se ka njerëz që dojnë, shikoni, me imponu një lloj besimi, i cili është normal i gabum, edhe të qënë gjëhenem, thot, unë besojnë Zot, po nuk besojnë fe. Qysh besojnë ti në Zot? Qysh besojnë? Ku e mbështet ti besimin tanë? Ku i ki rregullat? Qaj që pi besan, a pi besan ti Zotit? A din qaj ka qu liber? Ja, po, unë nuk be besoj Kuranin, ka dalës. Pse s'pe besan Kuranin? A dënë me të bindë që Kurani është fjale Zotit? Po, du me mbindë. Cëllën du shajet që le në Kuran, cëllën du shajet që le, edhe unë të bindi se përmes që atia jeti, ky liber është prej Allahut Gjeleshanu. Gjama një fjalë në Kuran, gjama një pik, një presje, një fjali, një ajet, një faqe, një sure, që ti mund është mi a gjithë një gabim. Jo, s'ka. Ate që 1444 vjetë, ky Kuran ka zbritë dhe s'ka pas njeri në botë që kanë qelë institucione, jo muslimantë, orientalistët institucione kanë qelë për me i gjithë gabime Kuranit edhe hadithit për Ameri sallallahu alaihi wasallam, dhe në fund kanë arë me një prej dy përfundimeve, ose kanë vdek me mlefin e tyne, që s'kanë mujtë me gjithë kur gjë, ka 40 vjetë kanë punu, ose kanë arë në pleshni edhe në bo musliman. Njona pishtyne dyjave, asë njoni nuk ka mujtë me gjithë, etash, nëse që këj libër s'pas ka të meta, ju e dini surja 2 në Kuran, është surja Bekare që fillon me Elif Lamim Dhalik El Kitabu Lara i Befi. Kjo është libër në të cilin nuk ka kurfar dyshimi. Hajde, gjoja ti një dyshim. E që kjo libër që s'ka kurfar dyshimi, që s'ka kurfar kontradikte, që kjo është që ty ta mësën rrugën qysh me e besu Zotin. Kushtap ty licencën për me thonë ty shofer? Instruktori, examineri, ajo institucioni caktuar që mirët me aftësimin e shoferve. Ata që esin vullën edhe të thujnë që kjo është shofer. Ti thuj sa dushën jam shofer nëse ti nuk din me vozit, ti nuk i le, ti nuk i aftësi, ti këto, këto, edhe të kundal polizit të të farë shoferit, ti e po në vetë për thonë vetës shofer. Jo, shok, ti dush me pas, dikun kumë shtetësh, një fakt që je shofer. Qështu është edhe feja, nëse ti besën Zot, ti dush mu mështet dikun, du me pas një bazë, jo me besu Zotin ti qështan. Pra ndaj, agnostikët, këta që thojnë na besojmë Zotin, këta janë veç me mashtrimi shejtanit për ta. Mja bo qefin vetit, mashtrimi shejtanit, i shejtanit për ta, që me i largun nga besimi i sakt, tu u arsvetu se na po besojmë. Ja, jo ti qështan mu besu. Po me thonë, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Në momentin thot, për jamiri sallallahu alaihi sallam, në momentin thot që këta të ngojnë ty, binë shahadet, kalesh pasaj thot, te hapi dytë, mësoj se Allah ja ka bo bërgj 5 vakt namaz. Ata që thojnë, nuk janë 5 vakt bërgj. Na i thojmë, ju jini të përgënjështru hadithet, e saktat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe kjo, me vedije ju nëzirë nga feja, me vedije, nëse din ti që ka jetu thonë, pes vakti së është bërgj, ti si e musliman. E treta, nëse thot fillojnë me falë pes vaktin, atë nëmësoj thot, se Allahu Gjeleshan hu ja ka bo bërgj zëqatin. Nëse dhe këto të ngojnë, dhe më thonë mi amarë, pasonikve zëqatin edhe mi adhonë fukarave. Edhe thot ki kujdes mos ja merr mallin ku më i mirë. Kur çkesh me delet atje, mi thon jo s'po ta marr çeto normal të mesmën, po ta marr çeto më të mirën. Është e ndaluar. Për zeçat më marr ku më malli më i mirë. Te kafshë to fjala te këta sanët, jo te parat. Pse thot se munesh mi bë zullum? Edhe i thot muadhit ruju prej atij që i bëj zullum. Mos i bën zullum kërkuj, sepse duaja e atij nëse bën një dua te Allahi, s'ka perde mes ti edhe Zotit, penges, kufin, direkt shkon të Allahu Gjeleshanu. Prandaj, pe gjëra më të këqija është, dikush që kanë thonë plesh për para me hek kapuqin,
E gjatë shpi Zotit me ta bëhë qështu. A, subhanallah, sa keq është kjo. Dikush me thonë e gjatë shpi Zotit, kjo është shumë rrezik. Prende ka thonë pejgamberi sa se mes këti njerit edhe Allahit nuk ka perde. Nuk ka perde. Edhe për fund, është të dhithi pak ma gjatë, pejgamberi sa sallam njeri ka thonë Aliut radiallahu anhu me një bete, ka thonë mere flamurin që lirë e filan venin. Për shka këtu osë nuk pëhyn detaje shumë të ky, a dhithi. Thot veni amenën, kujdesu që njerëzit me pranu islamin. Jo mul mi luftu, qëllimi nuk është mi luftu. Po bëjnë rezistens, shko këshillaj me pranu islamin, pasha zotin, thot. Një njeri me pranu islamin. Është ma mirë për ty se me i pas kret devet e kuqet botës, devet e kuqet kanën matë mirat. Me pranu dikush islamin e Aliu radiallahu anhu a dit, s'ka mujt me dal pishatorit për arsye se ishkon smut. Smut edhe për thot pejgamberi ku është Aliu për këqyr, thanë smut e kapin për dy dur e qesin. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam merë nga pështyme ati e bekuar, edhe ja prek sut Aliu radiallahu anhu. Preja së dite, kur nuk ka pas ma problem Aliu radiallahu anhu. Dhe është vërtetu se me dy gjera, mundën më shnosh, normal shkenca është të punun këta, me djersët edhe me pështymen. Edhe me mjekësi kjo është të vërtet. Pse? Jusufi a.s. kër e ka që këmishën babës vetë, e ka pas të djersitne. Edhe pse o terë djersa? Kër e ka marë Jakubi a.s. e ka vunë në sy, i kanë dalë lëtët edhe o përzi lëtë me djersën e këmishës. Me djersën e këmishës edhe ato qelizët e djalit vetë që në konë në gjitë në pipi djerëzve, ju kanë bashku në sëtë e Jakubit a.s. edhe, dhe më thonë qelizat ose ADN-ja njëjtë përshtachme, i ka arë shikimin. Njëjtë edhe për jamirë, sa sëmë edhe pse, të Resulullah sa dhe sëmë është pak ma veçanë, se a i ka qenë ma i bekuar se tërë njerëzimi, njerëzit tjerë ka pasë veçëri më të veçanta, edhe në këtë formë, Allahu Gjeleshanu e ka shëru Aliun e Dhelanu. Pra, ishte tema, gjëja parë që du të miftu njerëzit është në islam. La ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Jo me thonë nisja falu, shahadet bish ma vonë, ja. Mas pari du të mera shahadet, pastaj, insha Allah ta'ala, me fillu, ka dal me namaz, ka dal me agjerim, me zeqat, jo kretsanet me njëherë, sepse mundet me pas fështir njeri. Allah na faltë, Allah na përmisaftë.